Dyshoni se ju përgjojnë celularin? Ja kodi sekret që duhet të përdorni. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Dyshoni se ju përgjojnë celularin? Ja kodi sekret që duhet të përdorni. Byti bonus 0804-2023 science tech. Keni patur ndonjëherë dyshime se janë duke ju përgjuar celularin? Tanim, fal këtyre kodeve, ju mund të mbani veten të sigurt nga shumë probleme. Nëse vendosni kodin 21 do t'ju tregoj nëse dikush ka aktivizuar përcjelljen e thirrjeve dhe SMS, një metodë shumë e dobishme për të kuptuar nëse monitoroheni vazhdimisht nga dikush në veçanti. Në këtë mënyrë do të jeni në gjendje të ruani privatësinë tuaj dhe të dhënat më të ndjeshme të jetës suaj private. Për më tepër, deri tani të gjithë ne futim në këto pajisje, një sër të dhënash që duhet të mbeten absolutisht konfidenciale. Në rast të një përgjigje e pohuese, thjesht vendosni kodin 62 për të gjetur numrin e celularit ku janë devijuar telefonatat dhe mesazhet. Kështu do të zbuloni identitetin e pronarit për t'u përballur me të. Kodi 4636 është i disponueshëm vetëm për Android. Kjo do të thotë që ju mund të bëni një kërkim të plotë dhe të shihni menjëherë nëse është hapur një program, të cilin nuk keni qenë ju që e keni hapur. Fal këtij kodi, ju mund të konsultoheni me të dhëna të ndryshme për të kuptuar më mirë se për çfarë është përdorur smartphone-i juaj.